België te rematen om van Asset. Selime deve impor. Dragicevic no meio do Zonas. Dragicevic. Që pasimin drejt të Selimit, Ilir Selimit drejtohet zonës, shmang, Jakubi më pas jo godit një gotori, Devi jo në godit nga këndi, Nezh me din Selimi. Bucaj, fton hysën, dhe di vetëm për para në sun Kysa për Valti Aliu drolojnë në kraun tjetë fton Selimi që mundësia për dyfishuar Selimi shmangu në shtarë më pas kjo godit edhe 2-0 2-0 Selimi është aji që shënu Çaprić. Organizon për para drejt Selimit në rrugë rastiqi jo sakt. Selimi avancon në zonë. Selimi shmangu dështarit Selimi dhe 3-1. 3-1 Nezhmedin Selimi duket sikur vendos vulën në këtë sfidë. Shpikësh doku Selimi mban topin brenda vijë kufizuar se Nezhmedin Selimi në duel me Grabic ai rrinte evitoi mjaft mirë dhe më pas ai krosimi i devijuar. Shumë klartë një po që Shazivari kësa e rada preferon në shtyllë me parë Selimi dhe 1-0 Nezhmedin Selimi minuta e 17 shënon duke shblokuar rezultatin 1-0 Laçi. Rezultatin 1-0 Doku Selimi. Selimi është dy për para, Selimi çojm. Avancon ka shmangur tre lojtar, nuk kanë shmang të ka. My chip on man. I got this year. Golave Dragicevic, Vucaj, provon organizimin, pasimi për Selimit, çoi për ball portierit dhe çon në krah në djathtë Bile. Si tashmë Selimi avancon, e thot zonës, provon i goditë dhe Kotori. Ka fluturuar. Don't believe me. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? Open your hearts for me.
for the game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in the league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, can't get locking and closing the door. Rick Roll in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose. Show the face of a compare to man. You wanna walk? Motherfucker, ain't hard to find. I holler back, nigga. Can't be touched. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing. Linking me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do. And I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh. My screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion. You will not win, cause I will not lose.